Arrestohemi ne tani vlla për çështje të re. Çështja e re ishte planifikim pengmarrje. Edhe iu humbën 70 lek zeros, edhe tani kishte luftë për çështje të re se e spionoi Hasjani vetë shta për pengmarrje gjasme. Humbëm telefonat, humbëm çdo gjë vlla. Mother. Po u smurti i shkreti robt. U smurti keq zero robt. Inshallah të jetë më mirë. Imagjino e takova një fierak unë, sigurova punë për mua, sigurova punë për Zeron tek kuzhina. Në momentin që sigurova punë, sigurova punë te kuzhina unë, futa ve Zeron te kuzhina. Aty te kuzhina tani neve na vanë punët më të vështira. Unë e dija anyways, man, një javë aty hajt bëj si djalë i mirë pastro. Se kam takuar ndonjëherë skelën në burg vëlla. Më erdhi një fierak mua te burgu. Këtë fierakun tani kur jetoja unë Fier, ky fieraku zur, ra shi një ditë e kishte humbur. Kishte humb ky fieraku vlla gjyshi im rahmet past. E pruri te shtëpia këtu tek e njëjta tavolinë ku jam ulur. Zgjohem mëngjes una për të hëngur vezët e mëngjesit, po flas kur ishim nga 6 vjeç. Duke u zgjuar mëngjes unë duke kruajtur sytë me hëngur vezët e mëngjesit shikoj unë një tjetër. Direkt una në çështje lufte vlla, kush është ky që po më ha vezët e mëngjesit? U turrem unë aty bro. Ready bro, isha gati për smoke. Për zotin, histori e vërtetë vëlla. Nejse tani marr vesh unë ky djali kishte humbur, ja gjetën kush ishte, e çuan te shtëpia e vet. Ky ishte kushëri i Sanchos. Sanchon e doja shumë, ishte këtu nga lagja, rahmet past, bëri karambol, gjueti kar u përplas me shtyll. E vdiq i shkreti. Djalë nga Fieri. Anyways, fam. Bro, ky tani ja iku në Amerikë, u rrit në Amerikë ky djali që Oh man, nga Amerika u kthyet në Shqipëri. Nga Shqipëria vajti në Londër, nga Londra takohemi në burg neve. Ma shikon ky mua, unë shikoj këtë. Na je i tham unë. Ky thotë jam nga Fieri. A edhe unë nga Fieri, thash jam. Pse di ndonjëherë o vlla sikur vjen zoti edhe të bëhet në fjalor o vlla. I tham una po filanin që bëri karambol e njeh, u prek ky u bë me lot vlla. U bë me lot direkt po tha vlla im. Bro, direkt unë unë isha duke shpërndar bukën, duhet hipja dy fleta bukë çdo burgaxhiut. Bum, unë tërë bukën, merre këtë bukë me vrap ik në dhomë i thashë, e mbaj fshehras në dhomë, e hajde direkt poshtë te dhoma ime, se kam ashtu, kam folë si thash, merre familjen, tregoj familjes që e këtu jo, edhe i vash sa noodles, a kupton, për 2-3 natët e para që të ishte okej. Se lash ti te fieraku, bro, më erdhi fieraku im, vlla. Po imagjinoje si është jeta, vlla. Duke më hëngur vezën kur ishim, unë isha 6 vjeç, ai 8 vjeç. Duke më hëngur vezën kur ishim fëmijë, erdhi në burg, njëjtën vend, vlla. Like, subhanallah, vlla. Që kishte vajt në Amerikë, erdhi këtej. Me bë në një lojë, me bë në një lek, fam. Hajde vemi për një milion likes, çuna. Ecim pak para me likes. E rrok shpije mad.